Edhe pse një ndër eventet më të rëndësishme në statutin e partisë, Asambleja e Përgjithshme e Socialistëve, e mbajtur më 2 qershor, zgjati vetëm 30 minuta. Rreth 400 anëtarë u mblodhën online, ndërsa ra në sy mungesa e kreut të partisë, kryeministrit Rama, i cili u largua më herët gjatë ditës drejt Turqisë. Në ndrejtimin e sekretarit të Përgjithshëm Taulant Balla, Asambleja miratoi disa projekt vendime, ndër më të rëndësishmet ajo e analizës së zgjedhjeve dhe thirrja e Kongresit të jashtëzakonshëm. Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste, me propozim të kryetarit të Partisë Socialiste Edhe Rama, vendos të thrasë mbledhjen e Kongresit të jashtëzakonshëm të Partisë Socialiste më datë 12 qershor 2021. Në mekanizmin organizativ të socialistëve, një falënderim të veçantë morën ata që shkaktuan më shumë debat në fushat. Edhe në këto zgjedhje, antarësia aktive e partisë së bashku me përkrasit, më me ndikim në komunitete e të aftë në proceset elektorale, u ngarkuan me detyrën e patronazhistit, të cilët përbën bazën e piramidës së strukturës elektorale të partisë. Ata përballuan një super ngarkesë elektorale me kontaktet, sqarimet, komunikimet e tyre me të patronazhuarit, e cila që ndër faktorët e rëndësishëm të fitore sonë. Për gjendjen e veçantë që u krijua, veprimtaria e tyre pati përkrahjen dhe mori vlerësimin maksimal nga kryetari i partisë, duke hedhur poshtë zhvlerësuar etiketimet e pamerituara që u bën nga kundështarët tan politik. Kjo formë organizimi për politologun Afrim Krasniqi nuk është serioze. Praktikisht ne e pam që mbledhja zgjati 30 minuta. 20-30 minuta dhe me një votim gati qesharak online. Dhe ku kjo konsiderohet, po themi, vendimmarrja në një demokraci dhe ne shohim një reflektim. Kush është reflektimi? Ka zyrtarë që njëke venale, ka zyrtarë listën amerikane, listën e zezë amerikane që vazhdojnë tjene antarë kërësi dhe vendimarës. Ka zyrtarë që janë në spak, në hetim. Ka dhe një parti seriose duhet reagojnë dhe e rastëve tida që të bëndë model edhe për partit e tjera, jo vetëm marë të partit e tjera. Modelin e tyre socialistët e japin për analizën pas zgjedhore, e cila do të zgjasë për një periudhë 7 mujore. Faza e parë, analizat për rezultatet e zgjedhjeve në OS do zhvillohen në periudhën 15 qershor 15 nëntor 2021, brenda kësaj faze do të zgjedhen edhe bashkëdrejtuesit e rinj të organizatave socialiste. Faza e dytë, analizat për rezultatet e zgjedhjeve në Këshillat Socialiste Njësive Administrative do zhvillohen nga periudha 15 nëntor deri në 15 dhjetor 2021. Dhe faza e tretë, analizat për rezultatet zgjedhore të asambleve socialiste të bashkive dhe në shkallë qargu do të zhvillohen nga 15 dhjetori deri në 15 janar 2022 dhe do të pasohet dhe nga zgjedhja e kryetarëve të rinj të Partisë Socialiste në nivel bashkie. Sipas analistit Aleksandër Çipa, ky është vetëm një justifikim për të bërë ndryshime në strukturat e partisë. Partia Socialiste procesin e analizës më së shumti do ta adresojë drejt interesit për një përcaktim të ri të nivelit përfaqësues edhe të emrave që do ta përfaqësojnë strukturën e partisë, strukturën e qeverisë dhe strukturën e parlamentit në mandatin e tretë. Vëmendje që Partia Socialiste i ka kushtuar analizës është edhe më e madhe. Në një raport prej 116 faqesh të siguruar nga dy CNN që mban bashkautorsinë e Damian Gjiknurit, analizohet në mënyrë të imtësishme çdo faktor që ndikoi në rezultatin e zgjedhjeve në qarkun e Vlorës, duke evidentuar fajtorët dhe të suksesshmit. 118, 76.6% të deleguar patën performancë absolute negative, ulje votash. Në këtë grup, 78 të deleguar kishin një performancë më të ulët se performanca e qarkut. 30 prej tyre kanë performancë relative jo negative, nuk kanë rënë në përqindje të votave të Partisë Socialiste. 36, 23.4% të deleguar patën performancë absolute jo negative. Në këtë grupim, 15 të deleguar patën performancë relative negative. Si pas Çipës, raporti kritik i Vlorës vjen edhe si pasoj e konfliktit mes kryeministrit dhe drejtuesit të bashkisë, Dritan Leli. Është një marrëdhënie konfliktuale dhe përplasjeje, e cila si pas të gjitha gjasave do të ketë disa kapituj që do të vazhdojnë. Por kjo mund të mbetë thjesht një kazus, sepse nuk është në interesin e Partisë Socialiste që një lloj analize të tillë ta bëjë edhe në njësitë e tjera të qeverisjes vendore në Shqipëri, pra në të gjitha bashkitë e vendit. Në raport përmendet përfshirja administratës në fushat, ndërsa patronazhistët, kryefjala e fushatës së 2021-shit, kritikohen për mos arritje të objektivave. Pjesëmarrja administratës në fushat jashtë orarit të punës jo gjithmonë ishte e duhura, madje skema e patronazhimit me ta nuk funksionoi siç duhet, në disa raste duke ndikuar në arritjen e objektivave.
Për politologun Gjergj Vurmo, raporti tregon angazhimin e socialistëve në zgjedhje, ndërsa dokumentin e sheh dhe si një provë të mundshme për prokurorin. Raporti që doli në media në fakt na tregon ndër të tjera sa i profesionalizuar ka qenë aksioni politik i majorancës. Dhe kushdo që ka bërë ironi apo sarkazëm me aspektet ndryshme të menaxhimit qoftë të brendshëm apo qoftë edhe të menaxhimit të vendit nga ana e Partisë Socialiste, ky raport është, si më thon, edhe një lloj shuplake ndaj asaj ironie. Do duhet ta marrim seriozisht, sigurisht në atë raport ka shumë elementë të cilët mund të përbëjnë edhe indicia apo elementë të veprës penale. Sipas Krasniqit, raporti tregon indiferencën me të cilën trajtohen qytetarët nga Partia Socialiste, dhe jo vetëm. Përveç një analize shumë profesionale, na ndihmon shumë për të parë se si funksionojnë partitë politike dhe cili është raporti i tyre me shtetin, me burimet zyrtare dhe se si partitë i trajtojnë qytetarët. Mm-hmm. Dhe ai dokument tregon që shteti ishte tërësi në fushat, që mekanizmi i meritokracisë së tyre etj. Nuk funksionon dhe partitë konsiderojnë suksesshëm vetëm individët që sigurojnë vota, dhe që praktikisht aty mungon të tërë gjithë analiza që lidhet me premtimet elektorale dhe reagimin qytetar, por i konsiderojnë gjithë qytetarët si numra. Dhe nëse ke dhënë votën pra apo kundër dhe gjithmonë variabla lidhen me numrin si individ dhe jo me problematikën e individit dhe qytetit. Po ashtu kishte një analizë që për partinë politike ishte shumë e mirë dhe unë do doja që çdo parti në Shqipëri ta bënte ata. Por nga ana tjetër ne si qytetar kemi nevojë që këto parti që paguajnë me taksat tona dhe na marrin votën për të na qeverisur, ta kenë të transparencë publike dhe me ne dhe të marrin përgjegjësi kur kanë shkelur ligjin. Socialistët e Vlorës evidentojnë se vota preferenciale pati efekte negative, ndërsa si kandidatët me efekti më të madh në votat e pavlefshme rezultojnë Anila Denaj, Vullnet Sinaj dhe Niko Kuri, një fenomen që në PS mendohet se ka kushtuar deri në 4 mandate parlamentare. Vota preferenciale solli një betejë të brendshme midis kandidatëve, e cila si efekt anësor solli një numër të pazakontë të votave të pavlefshme, 4730 vota të pavlefshme, që natyrisht dëmtoi rezultatin e Partisë Socialiste. Ekziston një lidhje e fortë statistikisht midis votave të pavlefshme dhe votave preferenciale të kandidatëve. Si zgjidhje të këtyre problematikave, raportuesit shohin Kongresin e jashtëzakonshëm. Domosdoshmërisht të përmirësojmë përbërjen e strukturës sonë organizative dhe forcimin e organizatave tona socialiste, të cilat jo në të gjithë territorin kanë apo kishin efektivitetin e duhur sipas targetit vendosur nga gjithnjëherë bashku. Prandaj kjo asamble kombëtare, sipas propozimit kryetarit të partisë, do të thërras Kongresin e jashtëzakonshëm për fillimin e një fushate të madhe hapje të Partisë Socialiste. Zgjedhjet e strukturave në bazë do të jenë të vetmet në këtë kongres, i cili nuk do të përcaktoj kryesinë e re, e rrjedhimisht as sekretariatin. Sipas Çipës, devimi i agjendës fillestare që kishte paralajmëruar kryeministri për ndryshime në nivele drejtuese, u shmang për të mos ngjallur debate të brendshme. Mendoj se është thjesht një manovër taktike e kryeministrit Rama për të mos hapur një debat të brendshëm dhe për të mos krijuar një përplasje të brendshme, qoftë edhe përmes paknajsisë së shprehur ose paknajsisë së pashprehur, në nivelet e larta drejtuese dhe në nivelet e pretendimit për përfaqësime në ekzekutiv apo edhe në struktura drejtuese të parlamentit dhe të partisë. Kjo është arsyeja pse u devijua agjenda dhe praktikisht u ndryshua ai që quhej skema e analizës për periudhën post-zgjedhore. Unë mendoj që deri në shtator vetë Partia Socialiste dhe kryeministri nuk kishte arsye pse ta hapte këtë debat dhe të krijonte në një lloj pikpamje një mjedisi të polemikës së brendshme në parti. Më 12 qershor socialistët do mbajnë mbledhjen e kongresit të jashtëzakonshëm që përkon me 30 vjetorin e partisë, një mundësi jo vetëm për të kthyer kokën pas, por që do të shfryzohet nga Edi Rama edhe për të treguar si do të shkruaj faqen e re në librin e politikës shqiptare. Atë të një mandati të tretë qeverisës.